Nuk e kanë kurrë me sinqeritet. Mu më bezdis fakti që unë në qoftë se mbështes një person në këtë rrugëtim dhe ai personi që thotë të mbështes, të mbështes, të kam mbrojt, të kam mbrojt edhe luftrat e gjitha, edhe ti ça më thu mu, unë nuk krijoj situatë me të sulmu ty ju e si sulmu, e ke thënë, e ke thënë, e ke thënë, jo, ke thënë situatë për të sulmu, se situatë për të sulmu me të lartësu ty, se nuk du me të lartësu. Jo sjelljet e mia. Nuk du me të lartësu, ke thënë. Nuk du me të lartësu. Nuk du me të lartësu, kaq. Nuk du me të lartësu. Po kush je ti me më lartësu mu? Lartësohem vetë unë e ulem vetë. Lartësohem dhe ulem vetë. Ka shanse. Mira, më pëlqen që... Jo, jo, tallu sa dush ti Miri. Zjo! Tallu sa dush. Ky për zotin s'po tallem. Po ky është problemi nganjëherë, se s'duhet t'i nënvlerësoni njerëzit. Unë me të E di që mund ta kesh më të fortë atë luftën me Juelën se sa që ke pas me Selin? E ke. U, shumë më të fortë. Ke shumë gabim. E ke gabim ti. E ka shumë gabim. U, sa gabim e ke Juela ti. s'ekziston për mu. U, sa gabim e ke. Sepse kjo t'i di dhe ato të fshetat. Asgjë. T'i di dhe planet, t'i di. Ja, tash je tu fol kot ti për shembull. Jo, jo, je tu fol kot sepse do me shti ti Po ik mi paranoja gotë marrë me në Mateo, me në Breken, po jo me Po mu. jo, iko, iko djalë ti. Iko djalë ti. E ka me mu. Iko Po djalë ti. motë, ty të kanë thonë se ke pëlqim për Iko mu, jo djalë ti. unë. Kush ka pëlqim për ty, mor? Kush ka Ta ka pëlqim? thënë opinioni. Si deri dje Ta ka thënë thoshe, tonë banorë. është bukur të krijohet kjo situatë për ne. Kush ka kush ka besu në këtë situatë? Po se ma ndonjëherë? kanë kriju tjerë. Po pra, e kanë kriju Unë kënaqem kur më tjerë. krijojnë Atëherë tjerë. pse bjen kontradikt? E kanë kriju tjerë, po nuk është kjo. Unë s'e përdor veten time për pëlqime për flirte fallco. Vazhdo, mote, vazhdo. Harroje. Jo vazhdo ti. Ke kry punë me mu. Vazhdo ti. Me mu je finished. U, po normal, me fjalët si ke thënë, po qa, marova unë se jam finished me ty. Je finished. Po marova unë. Unë vetëm ma nalt shkoj. Vetëm ma nalt. Unë e Se kam po ma deklaru- ul ti mu, se po ma ul ti mu kapacitetin loj, harroje vllai dashur. Ndo më shumë. Se intuita, edhe strategjitë e mia, në shpejt. qoftë se du t'i bëj, A di e t'i ke bëj. knu këtë që të më bësh dhe mu kështu ushtar tatën? Ja, po unë s'më kenë ushtar. Unë, një person që ka dalë për me Kush ka qenë, Livia? Mendova se mund të ishte Livia, po në fakt e pas ka nxjerr Miri, se e quajtin Livia Mirit.